Musa a.s. shkoj me takut madhin Zot dhe jip të Teuratin. O lema gja e Musa rimi khatina o kelleme u rabbuhu, shkoj dhe i foli shëndus i madhin gjithësis, mas i agjiroj të rjetit dhe i shtyri dhe djetë tjera. E i foli Allahu madhnushëm Musës a.s. o kellem Allahu Musa të klima. Foli drejt për drejt, dhe kure dëgjoj duke i foli madhin Zot u dashuru dhe u deh nga dashuria për të. E ndjehu shumë. Sa po arriti kulmin e bisedës me të madhin Zot, bërja te që të shkon me në ty. Kale Rabbi erini endhur i lej. Zot tha, më mundësot të të shikoj ty. Pra të dëgjova, u dashurova totalisht që një ime e ka mëndi vetëm këty, por kur u knaqe e ka shumë me dëgjimin e fjallës tënde, sa mund knaqe me shikimin e qenjës tënde. Rabbi erini endhur i lej, më mundësot i madhin Zot në këtë botë e ka bolutjen të të shikoj ty. E Zoti i përgjigjet shkurtër lënë të rani. Tha Musa nuk më shikon dot. Musa kishte një kërkes të dashuris madhe, po jo logike dhe racionale. Zoti dha lënë të rani. Tha nuk më shikon dot. O Musa, je shumë i dobët. Toka është i dobët. Universi është shumë i dobët. Për të përballu qenjen time. Tha Zot Musa. Tha Zot i madhë, që deri sot s'kam pasit mirë vetë se nga ty, më dalove, më veqove, më bore profet, e shkatrove Firaunin dhe nderove besimtarët dhe Musi profet, mi dhe nëndë mrekullit e mdhaja, më dalove dhe më veqove duke më folë drejt për zdrejti i madhi Zot, mos ma këthe mbrapë shdutjen time. Prapë, vazhdojnëte. Allahu më nushëm i tha, lenë të rani, nuk më shikon do, tha, mos ma këthe i madhi Zot, i tha, shëndus i madhë gjësis, atëherë Musa, walakin unë dhuril al gjebel, vejnë së të kare me kod një uvezo veterani. Atëherë tha, po ta japë një shembul, ta sa ishi po kërko, malin e madhë që e ke përba, Allah i shikon, tha po i madhë i Zot, më qofë sa i malin madhë tha, e mban ardhjen time, paraqitjen time, aty do të më shikosh. Dhe hipet lajmi universal, që e lorë, në përqijej, shëndos i madhë i gjithësis, i thot Gjebrail e mirin, lajmëroj banor të qejve, engjëj, që unë do të prezentohem të këmusaj të këmali. Fejni së të kare me kane u fesove të rani, thamë qofë zë mali e përbalon që njën time, do më shikoj Musaj mu, me Kuran, sura Araf. Dhe Musa a.s. në pritje, vetëm kur vinë për nga respekti, nga madhështia, kryohet, ura e madhë, pastrimi i madhë, gatishmëria e madhe në 7 qiell, në gjithë universin, dhe erdhën aty ku ishte Musaj në kodën Tur i Sina, engjëjt e qiellit parë, cilët janë me miliarda qenje shumë të mëdha, fillojnë ta madhërojnë, ta lartësojnë, ta nderojnë shëndosin e madh gjithësisë, dhe ngeli Musaj pa tekst. Jo Allah, unë ishte tu pa engjëjt e qiellit parë. Dhe u tremb. Mbas saj, për nga respekti se do vinte vetë shëndosi i madh gjithësisë, engjëjt e qiellit dytë, më të mëdhej se të parët, e madhëroshin më shumë Zotin, kur thoshin ato i lartësuar, jesë undus i madhë i gjithësisë, dhe i përjeqëm i pat metat, qofshin falë, zërin e kishin më kumbus se qëllit parë, vazhdun me miliardet e qëllit tret, me miliardet e qëllit katër, kur erdhen qëllit pes, që vishin për nga madhështia dhe masa më e madhe, Musaj a.s. beti, tha Zot të kërkova atë që zdo të kërkojshë. Dhe u trem shumë, se s'po përbalot e do të engjit, jo sundusin e madhë të universit. Ate i qëli është i pavdekë shumë, nuk vdes kur dhe i thot diçka e bëhu ajo bëhet. Kur u trem shumë nga engjit e qëllit pes, e vjen vetë Gjebrail e mini dhe i tha Musa, diçka shumë të madhe kërkove, me që e kërkove ta plotsoj, tash më duro ashtu si shduron një profet i madhë. Dhe Musaj a.s. pa engjit e qëllit 6-7 me miliarde duke e madhëru sundusin dhe filloj dridhe nga emocionet e mdhaja. Shëndus i madhë i gjithësis i kishtë të thonë Musas kër e kërkoj këtë dëshirë që kush më shikon për gjallëve vdes në qast. Musa ja ktheju dhe i tha shëndus i madhë i gjithësis, më qofë se kush shikon ty pas taj vdes, unë dua që më mirë shikoj ty dhe vdes se sa tjetoj pa të shiku ty. Kështu i tha Musa ibn Imran, profeti i madh i Allahut, tha më qofë se kush shikon ty, për nga madhështia se përballon dot dhe vdes, unë jam i gatshëm të të shikoj ty dhe të vdes, se sa të jetoj dhe mos shikoj ty. Jeta pa të shiku ty, pra kishte ideja, më mjafton të shikoj ty dhe të ndodhi çfarë doj.
thot Kurani famlar, po në këtë ajet sure Zaraf, falamma tajalla rabbu lil jabali ja'alahu dakka. Tha kur ju prezantoi madhi Zot fuqiplot një mal i vogël, e bëri atë në qas pluhur, wa kharra Musa sa'iqa. Ra Musa i vdekur. Sa'iqa ka kuptimin i vdekur ose në gjendje kome të thellë. Mbaroi. Desh sundus i madhi gjithësisë më na dhon gjithë dhe i shëmbull dhe Musas në veçantë që e kërkoi diçka kaq të madhe. Që sundus i madhi gjithësisë universi është tepër i dobët. Në krasim me fuqin, pushtetin, madhështin, nurin dhe dritën që ka sundus i madhë gjithësis. Mali pluhur dhe Musa a.s. në një kom të thellë, gjendje kome shumë thellë. Por rahmetit madhë i zot ndaj profetit i ishte shumë i madhë dhe i dha prap jetë. Felemma e faq, thot Kurani, po i njëti a jetë. Felemma e faq, tha kur unë ngritë, qatë shikoj malin, pluhur, si shte më mali, aty ishte bërë rafsh me tokë. Kale subhanë, tha i lartësum qofsh i madhi Zot qofsh a falë. I lartësum qofsh, tup të i legë, më falë shumë për atë që kërkova. Pendohem të këti për atë që kërkova. O inni e uelul mu minun, tha unë jam i pari që e kërkova, e kanë kërku ndoshta me mendim dhe tjerë, do të kërkojnë mbrapa, unë jam i pari besimtar që e vërtetoj që ti në këtë botë nuk shikohesh. Dhe u bosh shembull Musa ibn Imran, Musa alayhis salam, për gjithë njerëzit që besojnë Zotin, për të dëshmuar që në këtë botë ne nuk e shikojmë dot fuqiplotin, por shikojmë miliarda e miliarda krijime që ai i ka bërë, që ne ta kuptojmë kush është ai dhe në xhenet kush e ka merit, se Zoti është më i bukur, më i madh, gjëja më e madhe nuk mund të shikohet kur dush ti pas një merit. Duhet të jesh besimtar i pashembull. Duhet të jesh vepra të mira të shkëlqyeshme, të jesh nga banorët e xhenetit që ta shikosh të madhin Zoti qofshin fal dhe profeti lutej Zot më mundso ta shikoj dhe ta ndjej kënaqësinë, ta ndjej gëzimin dhe lumturinë e pamjes tënde në xhenet e inshallah Zoti nga xhenetlit na bën dhe ta shikojmë Allahun e madhnush. Amin ya rabbal alamin.